Përshëndetje të nderuar miq, përshëndetje të dashur ndjekës, ja ku jemi përsëri në kanalin Monitor TV. Dua të komentoj një situatë që në fakt bëhet fjalë për një tatuazh, e cila është në krahun tani të majtin i bie tek egli, është një borë. Dhe shumica thonë që egli ka humbur një fëmijë. Unë një herë do të lexoj lajmin, domethënë egli ka qenë shtatzën më herët, me Olsin edhe ka humbur një fëmijë. Egli nuk ka folë për këtë ngjarjen në shtëpi, por një postim që është bërë në rrjetet sociale tregon që në atë shkrim shkruan që egli ka humbur një fëmijë. Një pretendim i ndjeshëm ka qarkulluar se një pretendim thot i ndjeshëm se kanë shkruar me gabime në për këto lajme dhe do kisha dashur këto që bëjnë lajme le të shkruajnë pak më qartë. Një pretendim i ndjeshëm ka qarkulluar së fundmi në rrjetet sociale, duke sugjeruar se këngëtarja Egli Tako ka humbur një fëmijë gjatë lidhjes së saj me aktorin dhe këngëtarin Olsi Byliku. Në fakt Egli nuk e ka folur këtë histori ndonjëherë në shtëpinë e Big Brotherit, përkundrazi është trajtuar si temë në çështjen e Rozanës që nuk mund të bën fëmijë, që nuk mund të bëhet nën, po kur Egli nuk e ka folur këtë ndjesinë në Big Brother. Ky pretendim u bë viral pas një story që Egli publikoi 2 vite më parë në Instagram, ku ajo përshkruante një moment të dhimbshëm dhe të ngarkuar emocionalisht. Në postimin e saj, Egli shkruante: "Ky ishte vendi ku ti mbroheshe, flije dhe ku pushove në paqe. Vendosa të mbaj këtu për gjithmonë, të mbaj këtë vend mbushur me ty, njësoj si zemrën time. Mami të do shumë, preu në paqe." Ky mesazh i ngarkuar emocionalisht ka ngritur dyshime dhe ka bërë disa individ të spekulonin se ai mund të ishte një aludim për një humbje të mundshme të fëmijës. Domethënë kjo është e shkruar për pjesën të Eglit para 2 vitesh në Instagramin e saj. Dhe ky postim ka marrë 838 shejra dhe 540 lajka. Megjithatë, reagimi familjarëve të këngëtares ka qenë i fortë dhe i drejtë për drejtë. Ata të cilët aktualisht menaxhojnë profilin zyrtar të Eglit në Instagram kanë mohuar kategorikisht këto thashetheme, duke i quajtur ato spekulime të pa baza dhe të pavërtetuara. Ata gjithashtu kërkuan që përhapja e këtyre thashethemeve të ndalojë menjëherë, pasi ato cënojnë jetën private të Eglit dhe ndodhin në një moment të ndjeshëm për të. Një reagim të ashpër familjarët e këngëtares e kanë shkruar në Instagram: "Lat nam, Zoti ju kemi lënë, se ju qënkeni fundi, s'ka më keq." Ky reagim është një apel për të ndaluar përhapjen e spekulimeve të dëmshme dhe për të mbrojtur privatësinë dhe dinjitetin të Eglit. Në këtë situatë, Egli është mbyllur në shtëpinë e Big Brother VIP Albania dhe për shkak të rregullave të këtij programi, ajo nuk ka mundësi të reagojë direkt. Kjo ka shtuar edhe më shumë tensionin dhe ka nxitur reagime të forta nga familjarët e saj, për të cilët kanë kërkuar për respekt dhe për jetën e saj personale të kenë sa më shumë respekt. Tani bëhet fjalë për një tatuazh bore, domethënë shenjën e dëborës që e ka bërë Egli në krahun e saj, në shpatull konkretisht. Unë mendoj që Egli nuk ka qenë shtatzën. Mund të ketë qenë raporti i saj me një mace që i kanë ngordhur, edhe mund ta ketë shkruar këtë shenjën që ti do të jesh gjithmonë në zemrën time, sepse Egli gjithmonë ka treguar që ka patur një afrimitet të afërt me kafshët. Zakonisht personazhet publik kafshët i thrasin kështu: "Shpirti i mamit, zemra e mamit, jeta e mamit, bota e mamit." Mendoj që kjo ka të bën, sepse Egli dhe Olsi mendoj që do ta kishin treguar në rrëfimet e tyre këtë pikën që Egli ka qenë shtatzën. Egli ka patur një dalje publike nga ndarja me Olsin dhe kjo ka qenë në Se luan topi në Top Channel. Dhe më pas në Big Brother e rrëfeu linjën e jetës së saj dhe kur ti pranon që të bëhesh personazh publik në këtë shikueshmëri të frikshme që ka Big Brother, mendoj që çfarë bagazhi ke patur ti, çfarë sekreti ke patur ti, çfarë të fshehur ke patur ti, qofte edhe ato pak miq të tu që e din, ajo bëhet menjëherë publike sepse është formati i tillë që nxjerr gjithçka.
dhe jam shumë i bindur, duke njohur transparencën e Eglit, duke njohur natyrën e Eglit, duke njohur njeriun e Eglit që për një çime e boni dating cost, në kuptimin që do me thënë e komentoj atë qime mo në Big Brother u bë qimja histori, u shëndrua në fenomen, mendoj që do ta kishte bërë dhe këtë pjesën publike, sepse Egli ka qenë ajo që ka dalë edhe ka fol publikisht për ankthin, ka fol publikisht për depresionin. Dhe nuk ma merr mendja që Egli do të kishte mbajtur të fshehur një fenomen të tillë duke ditur që është njeriu që gjithmonë komenton dhe i flet fenomene që ndodhin në jetë. Dhe në rastin në fjalë, ku do me thënë thuaj që Egli ka qenë shtatzën, që unë nuk e besoj, jam shumë i bindur që Egli kur do del nga shtëpia Big Brotheri do ta sqaron të pjesën që ka të bëjë me një kafshë që i ka humbur në jetën e saj, nuk ka të bëjë me një fëmijë. Mendoj që Egli nuk do të kishte patur fare turp që ta pranonte se unë kam qenë shtatzën dhe kam humbur një fëmijë. Por mendoj që këto janë spekulime dhe janë lajme të pavërtetuara. Janë lajme që dikur ka ndodhur në rrjetet sociale ku një njeri shpreh ndjesinë e tij për humbjen e një diçkaje, por publiku ka të drejtë të keq kuptohet sepse Egli nuk e ka cekur se për çfarë bëhet fjalë, a bëhet fjalë për një shtatzani apo bëhet fjalë për një kafshë, duke i bazuar këto të dyja në një marrëdhënie që do me thënë ndërton njeriu të quajturit nën. Tani kështu i quajnë këto, sepse e vërejta këtë gjën edhe kur i erdhi macja Eglit në Big Brother, i tha zemra e mamit, jeta e mamit, edhe këtu unë e lidhi këtë situatën që mund të ketë qenë me një kafshë. Por me të drejtën e madhe, publiku ka të drejtën e plot që të vë dyshime, të ngre, do me thënë të filloj të amendësoj, të filloj të aludoj se ka qenë një fëmijë, ka qenë shtatzën, ka qenë një Olsit, e ka bërë me Olsin, do me thënë i ka rënë fëmija në momentin kur është dalë nga Olsi, gjërat e këtilla, ka shumë të drejtë sepse nuk e ka sqaruar. Tani ky reagimi i familjarëve do të ishte më i bukur që ta sqaronin për çfarë bëhet fjalë, se sa të mallkojnë që ne u kemi lënë Zotin. Publiku nuk gënjen. Publiku bazohet në një fotografi që ka qenë ekzistente në Instagramin të Eglit dhe e natyrës është që kjo fotografia të sqarohet dhe pastaj jemi krejt në rregull dhe publiku nuk ka nevojë për se ta mençoj kur ju e sqaroni. Po në momentin kur ju nuk e sqaroni dhe personi vetë në fjalë ka lënë as këtej as andej këtë fotografinë, është më se normale që të thuash se unë të mbaj në zemër dhe të mendosh që ka humbur një fëmijë, është më se normale që kjo do të jetë. Por për mendimin tim nuk është një fëmijë sa ka të bëjë me një kafshë i cili ka qenë prezent në jetën të Eglit.